Thirrja atëre që të bashkohen. Cila kamera është i kallëzoi se jam domo. Jo, jo, ke bërë thirrje atëre që qytetarët po ka pasni urdhë, ka pasni bashkohen me purçistët apo jo. Domthon kur ka filluar me trajtu ballkonin civil ajet te perandorisë osmane, ka lëshu urdhër, ka shku ambasadoria turke te ministri punëve të jashtme të Kosovës dhe i ka thonë arrestonë Beratin. Fatbarësisht s'u kanë arrestu, sepse ka pasur edhe një ndikim të madh te shteteve mike, i kanë shku qeverisë të Kosovës. Po në Turqi ke shku në njerë? Jo, dhe asnjë shtet që janë. Po pastaj ke çudi për Erdoganin, sepse ke pas Stambollin.